Motra dhe vëllezër, bashkë qytetarë dhe bashkë kandidatarë, në Kosovë, në Shqipëri, në Maqedoni, në Maltezi, në Luginën e Preshevës dhe në diasporë e kudo që jetoni. Ju drejtohem sonte nga kjo zyrë, ku prej 1542 ditësh kam derën e jashtëzakonshëm të ushtrimit të detyrës së lartë të presidentit të shtetit tonë, Kosovës së lirë, të pavarur dhe demokratike. Zemra ime është e lënduar, por jo dhe thyrë. Mendja ime është e rënduar, por jo dhe turbulluar. Gjaku im është i nxehur, por i pastër dhe i njëjtësuar me gjakun e bashkëluftëtarëve që humba në luftë. Është i njëjtë me gjakun e atyre që me kanë dashur e me kanë beshtetur pa kursim në këtë rrugtim për liri dhe shtetë ndërtim. E në këto qaste, edhe me gjakun e atyre që me kanë kundështuar, me kanë paragjykuar, apo dhe gjykuar ndryshe nga qëfar unë do të dëshiroja. Ndjejmë sot si asnjëherë më parë kërrejt i qliruar për i brengave dhe peshës e balafacimeve politike. Këto brenga, nga një herë, kanë marë për masa më të mëdha se sa që e kanë mërituar. Kanë mjegulluar në sytuaj faktin e thjesht se jemi të gjithë bi e bia të kësaj toke dhe të gjithë e duam me të miren për atë dheun tonë Kosovën. Por, politika i ka dhe këto. Është kërrejt e natyrshme që në këtë moment jo të lehtë për mua me janë kujtuar ata që dhanë jetën për lirinë e vendit bashkëluftëtare të mi. Të tjerë që i kam njohur gjatë rrugësimet të gjatë nga koha kur isha një djalë idealist që doja të ndryshoja botën e deri të kësotmia me thinja të bardha. Kam kujtuar momente historike e momente kërrejt personale. Kam menduar për prindrit e mi, gjyshërit, familjen dhe djalin tim e ndritin. Ai që sot është bërë burrë e mund të shohë në sy, pa më dridhur qerpiku lidhur me gjojë nisin një procesi për krijimin e lufte. E kam kuptuar shumë herët se ne, luftëtarët të ushtrisë lirimtare të Kosovës, do të pagonim një çmim të madh njerëzor, familjar e politik. Ky është çmimi për lirinë e Kosovës. Është e drejtë që duhet të zbardhet çdo pretendim e çdo akuzë për krimin e lufte, për kujdo dhe kudo që ka ndodhur. Bashkëluftëtarët e mi, me disa për të cilëve, paqja në kanë dhënë shpesh në tabore të ndryshme politike, i kanë sfiduar me forcën e madhe të së vërtetës shumë fabrikime të ulta dhe në fund, pafajësia tyre ka shkëlqyer mbi plehur e akuzave monstruoze. Një do të jetë edhe me mua dhe me vllajin tim nga gjaku i luftës ka dri veseli. Të dashur qytetarë, gabime politike në paq mund të këmbër, por krime lufte asë një herë. Edhe po të kthehesha mbrapa, në kohën e zezë të Slobodan Miloševićit, do të beja të njëtë të njëgjë, duke ju përgjigjur plumbit armik me plumbin e etjes për liri dhe duke mos i hyrë kur në hak, asë një qytetari, serb, rom, apo shqiptar. Por një gjemë milionit të bëj shumë të qartë. Mbi dy dekada i kam beshtetur iniciativat për ngritjen e gjykatave për fshirje apo mbështyrje ndërfrymtare. Ky parim mbetet i njëjtë edhe sot, kur jam unë, Hashim Thaçi, që personalisht do të mund të përballem me një gjykatë për të cilën kam dhënë mbështetjen time politike me fjalë e me votë. Në atë kohë, kishëm përballë vetëm dy rrugë. Njëra, se cilës i kam besuar tërë jetën i besoj edhe sot, ecis përpara në aleancë të ngushtë
me Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimin Evropian. Dhe e dyta, që kjo çështje t'i lihet në dorë Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ku kanë ndikim të fuqishëm vendet që kundërshtojnë pavarësinë e Kosovës. Vendimi im ishte strategjik në përputhje me vizionin për të ardhmen e Kosovës dhe nuk kam shikuar për përfitimet ditore e politike. Sot, kush thot se qenë kam bërë penges, madje edhe sabotu si kësoj gjykate, në rastin më të mirë, është i keq informuar, dhe në rastin më të keq, është tendencios. Por nga ona tjetër, dikush, duhet të bëjë bilancin e këtyre 20 viteve hetime, procese dhe gjykime për krimet e luftës në Kosovë. Të dashur qytetar, unë do të isha njeriu më i lumtur nëse do të shihja se bashkësia ndërkombëtare aplikon standardet e njëjta mes Kosovës e Serbisë në adresimin e krimeve të luftës. Fatkeqësisht, jo vetëm që nuk shoket standard e proporcionalitet, po shoket e kundërtën e tij. Dhe ja ku jemi sot. Serbia ecën në rrugën e negocimeve për antarësim evropian, dërsa vendi ynë, Kosova, nuk e gëzon të drejtën e lëvizjes së lirë për qytetarët e saj. Natyrisht, që unë nuk shoh këtu ndonjë komplot kundër Kosovës, por është fakt dallimi në qasjen e bashkisë ndërkombëtare ndaj Kosovës dhe Serbisë. Pa dyshim, edhe ne kemi gabime dhe përgjegjësitë tona. Unë i pari dhe bashkë me mua krejt udhëhecit e partive politike në Kosovë, që prej disa vitesh nuk kemi arritur të ruajmë kohezionin politik çfarë ishte më herët traditë politikës kosovare. Por, asnjë lëshim a gabim i yni apo imi nuk i justifikon faktin që Kosova që 21 vjet vazhdon me proceset e ballafaqimit me krimet e luftën në hapsirën e saj. E në anën tjetër, në Serbi, ka rënë heshtja e varrit për krimet e luftës. Këtë heshtje të Serbisë e bën edhe më të rëndë, heshtja e bashkësisë ndërkombëtare. Ne jemi angazhuar, unë personalisht, jam angazhuar fuqimisht për dialog e paqe me Serbi. Por nuk pajtom e asë nuk pranoj dot faktin që për mira shqiptarë të zhdukur nga makineria vrasëtare e Slobodan Miloševićit, eshtrat e të cilëve janë në dheu në Serbisë të mos kenë asë deklarata minimale ndërkombëtare. A mos vallë, duhet të presim edhe ditën, kur të na thuhet se duhet i kërkojmë falje Serbisë për të zhdukurit tanë, për nënat e motrat tona të përdhunuara, për spastrimin etnik dhe gjenocidin e shtetit të Serbisë të kryer kundër nesh. Kjo pyetje absurde lindë natyrshëm pasi askujt në Serbi me nuk i kërkohet llogari për krimet e luftës. Megjithatë, unë nuk dua sonte të zgjatem në këtë temë. Krahasimi proporcioneve të drejtësisë për krimet e luftës, e cila me siguri do të zërë vend në historinë e drejtësisë dhe politikës ndërkombëtare si një faqe e zymt e tyre për këto dy dekada. Qytetarët e nderuar, në këto dy dekada kom pasur privilegjin të kem mbështetjen shumicës për jush, duke shërbyer në kryet e institucioneve më të larta shtetërore. Natyrisht, në këto dy dekada, pa dashje, kam bërë dhe ndonjë lëshim, gabim. Disa prej tyre sot i di, edhe vetë. Unë nuk hezitova që me bashkëlëftetarët të bëj luftë me armë e diplomaci kundër Serbisë. Pa morë parasysh çmimin që mund të paguaja deri në jetën time. Lufta ka përfunduar. Kosova është e lirë dhe shtetë sovran. Prandaj, në dy dekadat e fundit, kam punuar dhe du të punoj për paqë dhe pajtim me gjithë vendet në rajon edhe me Serbinë.
Sot jetoj jo thjesht për veten e për familjen time, por edhe për ata shok që kanë varrosur gjatë luftës, për prindrit dhe për fëmijët e tyre e për nipat e mbesat e tyre, punoj për të sotmen dhe të ardhmen. Jetoj për misionin historik të së cilët i përkas bashkë me Kadri Veselin, Ramush Radinajn, Fatmir Limajn, e shumë të tjerë që ishin të paret në luftën për liri, por të paret të goditur e të sulmuar pas lufte. Të dashër qytetarë, ne nuk shkuam në luftë për të fituar zgjedhje e as për të marrë pushtet. Shkuam ja për të jetuar të lirë, ja për të vdekur për liri. Nuk kishëm asgjë përveç endrës së madhe për liri dhe shtet. Bashkarisht endrën e bëm realitet. Por kalimi nga shtigjet e luftës lirimtare në korridoret e institucioneve nuk mund të ishte lehtë për ne dha që thjesht. Mund t'ju them se me shumë kisha droj nga këto korridore se sa shtigjeve të luftës. Në luft flija pak, por gjumi me ripërtrente. Pas luftës flija pak, po ngrisha i sfilitur nga dilemat si të bëja me mirë punën e ditë të së re. Bera sa monda, por jo ashtë sa do doja. Por sot, nuk dua të rendis të arritrat e karierës sime, sepse kjo nuk është as mesazh lëmtimire, as një moment bilanci pune për mua. Dua vetëm t'ju them, se kam bajtur mbi kuriz shumë akuza dhe shumë ofendime gjatë tërë këtyre viteve. As nuk e kam huar ndonjëherë, kur kam qenë në krye të qeverisë, as nuk e mohoj sot, se ashtu si ka pasur rritjet e zhvillimeve të Kosovës, po ashtu ka pasur sfidat në qeverisje dhe drejtim të shtetit. Kjo është e natyrshme për një lider. Por një gjë është e sigurt, nuk ka pasur dhe nuk do të mund të ketë qoftë një provë të vetme në adresën e Hashim Thaçit për shkeljet në ndonjë ligji. Ligji i vetëm që kam shkelur është aj i Slobodan Miloševićit, si që kemi shkelur i gjithë populli i Kosovës për të shporur njerë për gjithmonë nga vendi i ynë. Unë nuk jam i ram për i qielit dhe nuk jam shenjtor. Fati im në rrethana krejt e veçante historike ma përcaktoj vijën e jetës dhe të sjelljes time. Politika nuk ishte asnjëherë burim i jetës për mua, por mision i shenjtë për të shërbyer vendit dhe juve qytetarë të dashur. Nuk gjendet as në Kosovë e askund në këtë botë dikush që t'i kemë borç. Por kujdo që ma ka dhenë edhe vetëm një herë votën për gjatë gjithë kësaj pjesët e karierës sime politike që ende vazhdojnë. Sonte dua t'i them, me falë në që se s'kam bërë gjithë ato që ke pritur prej meje, por të jesh i bindur që besimin tëndë nuk i kam shpërdoru kur. Për u kulem para besimit tuaj, para vullnetit tuaj. Të ndërua bashkë qytetarë, Kosova po hynë një kapitull të ri dhe as pak të lehtë. Por kjo nuk është asgjë e re pasi historia jonë ka pasur shumë periudha të vështira, sfiduese. Kjo është një kapitull i ri, edhe për mua dhe në këto momente, unë ende nuk e di se sa i vështirë do të jetë. Por, unë jam gati të shkruaj këtë kapitull me të vërtetën time për ballë kujdo qoftë. Nuk e di a ishte rastësi, apo ishte intrigë që mes të rrugës drejt shtëpisë së barë në Washington, doli njoftimi për një akt akuzë të pak konfirmuar. A thua, kjo do të e çmimi fundit që duhet paguar për lirinë e Kosovës. Rrugën ma prejtë,
por nuk më cenojnë besimin dhe vlera që përfasojnë shtetet e bashkuarat e Amerikës dhe shtëpia e bardhë për mua dhe për qytetarët e Kosovës. Ajo është shtëpia e lirisë dhe pavarësisë e Kosovës. Në praktikën e drejtësisë, në botën e qytetruar, lajmërimi publik i njëjtë akuzë ende të pamiratuar nga trupi gjyqësor është një skandal i madh. Asnjë krim i supozuar apo i kryer nga kushdo nuk i justifikon linçimin publik. Asnjë qëllim i mirë dhe asnjë vullnet i madh për drejtësi nuk e arsyeton fabrikimin një bombe mediatike për të inkriminuar të parin e shtetit të Kosovës. Pikërisht në momentin kur dialogu me Serbin kishte hyrë në një fazë të re, falë angazhimit të drejtë për drejtë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, konkretisht shtëpisë së bardhë. Cilës drejtësi intereson kjo ngutje rrufeshme dhe kjo shkelje flagrante e rregullave të një procesi të drejtë e të pavarur gjyqësor? Kjo pyetje do të duhet shtjelluar në kohën e duhur dhe në vendin e duhur. Dhe do të shtjelluar. Ndërsa, përgjigjja e shkurtër për këtë pyetje është se ajo komunikat hodhi në erë dhe pamundësoi takimin shumë të rëndësishëm në shtëpinë e bardhë, duke dhënë goditje të fortë mundësisë për paqe. Prandaj, apeli me të cilin duhet të mbyllë këtë mesazh sonte është: Kosova duhet të sigurojë funksionimin stabil të institucioneve shtetërore në çdo rrethon. Në këtë kapitull të ri e të vështirë, vetëm të bashkuar mund të ecim përpara, si në rrafshin kombëtar, ashtu edhe në atë ndërkombëtar. Politika dhe ideologjia jonë e luftëtarëve të lirisë ishte liria e Kosovës, as më pak e as më shumë. Prandaj, ditëve në vijim do të konsultohem me liderët politik të partive politike për hapat e mëtejmë. Ju siguroj edhe njëherë, me drejtësinë, nuk do të përballem nga kjo zyrë. Nëse akt akuza konfirmohet, unë më njëherë do të jap dorëheqje si presidenti juaj dhe do të përballem me akuzat. Kosova është shtet i ri, por udhëheqësit e saj duhet të sillen si mbushtetas të vërtetë. Do ta mbaj këtë barrë dhe ta mbroj veten time, luftën tonë për liri, me çdo forcë që kam. Nuk do të lejoj që këto akuza false të zhvendosin vëmendjen e Kosovës nga marrja e vendit që meriton në bashkësinë ndërkombëtare, si anëtare e Kombeve të Bashkuara, e NATO-s dhe Bashkimit Evropian. Kosova është atdhe i gjithë qytetarëve të saj, një shtet i ri evropian, një shoqëri multietnike. I them edhe njëherë jo hakmarjes dhe po tolerancës ndëretnike. Vetëm duke ndërtuar demokracinë qytetare, ndërtojmë të ardhmen euroatlantike. Të dashur qytetar, duke i falendëruar të gjithëve që me keni quar fjalë dhe mesazhe inkurajuese, ju uroj nga zemra gjithë të mirë. Ju falenderoj për vëmendjen. Zoti e bekoft shtetin e Kosovës dhe kombin shqiptar. Ju faleminderit.